Jemi me emisionin e lullëve në Agrokop për Gurmania Channel. Sot faktikisht do të flasim për rëndësinë e ujitjes së lullëve. Spari, nëse dojmë ujit lullëve, duhet të bëjmë kontrollin e ujit. Të shohim se a ka nevojë për ujitje apo jo. Pavarësisht asaj, nëse ka shkuar një periudhë që nuk i kemi ujit, në mënyrë që mos t'i qesim sasitë e mëdha të ujit, edhe lullët të mos mujnë të zhvillohen. Kështu që na po fillojmë edhe për shqyqojmë disa prej lullëve që i kemi këto, të bëjmë një kontrol edhe të shqyqojmë se a ka nevoj për ujitje, si do të ujitët, qëfar sasije do të qitët, edhe krejto elemente tjera, shkojmë të shohëm së bashku. Faktikisht unë e ko marrë edhe një kont për ujitje këto, e shohëm prej kësajna këto, kjo është një fikus, faktikisht e shohëm që kjo ka nevoj për ujitje, shqyqë është nda dheu prej saksie. Kontrolli, zakonisht kontrolli i ujitjes bëhet me dorë, nëse i kemi vazot që janë thjeshta, si që e kemi cekë edhe në emisionet e kalune, nëse janë vazot profesionale, nuk ka nevoj kontrolli si që qësh jam tashtu e bëhë, se të regon vetë sistemi që e ka aja. Kjo është poshjet që ka nevoj për uj, edhe kësaj e bëjmë një ujitje. Zakonisht ujitja duhet të silet në njërë që bimat e merë në prej tana pjesëve ujin. Nuk qitet sasi shumë e modhe, që faktikisht kjo vaza është prodhuse, por nëse i kem vazot që nuk e lëshojnë ujin, këto si që përshirë një me vrima, nëse janë vazët që nuk e lëshojnë ujin, uji nuk o ka del edhe mbetet krejt poshtë edhe mundet të kalbet sistemi rënjor edhe nuk funksionën bima edhe vdes. Që e shohëm edhe një këto edhe kjo qenë kafikos, kjo është edhe ma faktikisht shumë ma e thotë, që edhe ka fillu ka u ndo komplet dheu prej saksie. Si që përshijet, kjo ka nevoj që kanë fillu edhe mira gjithet, ka nevoj për ujitje, i hekum këto disa gjithë këtu që kanë ro. Kur kemi rast e kështë që kjo ka fillu mu do prej saksie, e bojmë një shkapërderje dheut, mënyrë që të mbyllën vrimat, që mos shkën ujt drejt e poshtë, po të nalët të sistemi rënjor, se nëse faktikisht e qesëm si ke ashtu krejt e ndoni prej saksisë, atëherë komplet ujë i bjenë poshtë edhe pjesa e sipërme nuk ndalë ujë heqë. Këtu do të kjo, bim do të bëhet ujitja graduale. Ashtë e preferushme të bim që thohen shumë, të kryhen 2-3 ujitje, ku njona pas tjetërës, për një periudhë shamull 30 minuta ose mas një ore të kontrolohet, në njërë që mos të hidhet komplet uj, që të shkoj krejt poshtë edhe të mos mbri pjesa e sipërme të ujitjet si dohet. Atëherë këto apeloj me kaqë, mas një periudhe kjo faktikisht në qëtë sistem duhet kontrolohet edhe të vazhdohet. Vazhdojmë edhe disa kontrolet e lulleve tjera. Edhe kjo, ta të shuhum, që të kjo shihet faktikisht sasia e ujtë, kjo nuk ka nevoj për ujtje, sasia e ujtë ashtë, në momentit që dheu bëhat tubë, atëherë në ngrështë, kur bëhat, atëherë sasia e ujtë ashtë e mjaftushme. Kjo nuk ka nevoj për ujtje. Kështu që ne vazhdojmë edhe disa kontrola tjera të lullëve, atëherë dhe të kontrolojmë edhe disa lullët tjera, po kalojmë të bonsajtë, të shohëm edhe bonsajtë, dhe qëfar gjendje është ujitja, a ka nevoj, apo s'ka nevoj. Kja është lule faktikisht drunore, cila ka një rëndësi shumë të modhe që sasia ujitjet e mjaftushme asë tepërt, po asë mangë, njërë që të zhvillohet. Kryesisht, problemet kryesore që i kanë klientat është se gjithmonë i bojnë ujitjen ma tepërt, ma shumë se sa që duhet, duke utut që nuk kanë ujë edhe vjen deri të prishja lullë, shumicën e rastëve që i kemi na. Kemi rastët rolla që
lullet prishen munges të ujit. Po kryesisht ujitja e tepërt. Të shohëm edhe këto. Kjo, nëse e shohëm si përfaqësisht, kjo do këtë që nuk ka munges ujit. Po nëse vetëm e shtim dorën pak më fellë, se kjo sa ka saksin e madhe, atëherë e shohëm që sasia ujit është e mjaftushme. Kështu që kjo nuk ka nevoj për këtë kontrol që kemi bon. Zakonisht kontrolët bohen gjdo 3 dit ose 5 dit, vashti shpejluleve dhe ambientit ku janë, që rriten. Nëse lullet janë në ambientit ku janë ofër dritare, ku temperaturat e dhomës janë të larta, ku gjithmonë bohen të mbyllur, nuk ka rroset si duhet ose diçka, atëherë sasia ujit lullja e merë ma shpejt. Ndërsa të ambientet që janë faktikisht lullja që nuk ashtë ofër dritares, temperaturat e dhomës janë ma tolta, ujitja normalisht bëhet ma e vogël. Gjithmonë, kur të bëhet ujitja, nuk duhet të qitet sasi e madhe për pjesë me saksin. Nëse saksia është e madhe, si kjo si është, shamot kësajna i duhet parafërsisht 5 litra një ujitje. Po nëse saksia është e vogël, si kur të ato që i pomë, parafërsisht 1 litre gjysë, 2 litra një ujitje bëhet, që mënyrë që mos të depërtoj krejt uj poshtë edhe të kalb lullën. Atëherë po vazhdojmë edhe disa lullë të kontrollojmë për uj. I kemi edhe disa që janë ma karakteristike. Të shohëm shamull pizajna që kjo juka, apo druni jetës, si që thoj. Kjo faktikisht, si që shihet, ka sasi të për të ujtë. Kur kontrollohet kështu edhe shihet, nëse e bojmë shtypjen shumë madhe, kjo pikuj. Të kjo, faktikisht, për një kohë duhet të ndalet uj, mos të ujitet, mënyrë që të filloj sistemi rënjor të punoj, se me këtë sasi të ujt, sistemi rënjor faktikisht nuk punon. Kështu që vazhdojmë atutje. Si që të cejka dhe maheret, këtu vazhësisht prej lulev, vazhësisht prej ambientit ku janë, atëherë është edhe sasia e ujë që duhet tjetë. I kemë faktikisht disa këto janë kaktusat, disa kaktusat mëdhaj. Te këto, si që shijet këto e kanë një karakteristik tjetër. Këto duhet me pasë kujdes kryesisht, në shumicën e rastev, këto prishen përshka këte ujë të tepërt. Se këto nuk e përbalojnë ujën e tepërt, edhe kur të bëhet ujitja, duhet të bëhet ujitja shumë e pakt, mënyrë që të merë në momentin që qitet ujë madhë, me i herë kjo fillon edhe fillon kalbzimi. Faktikisht të kaktusët shkon një ujitje e letë, ujitje një trajqme, në gjitha pjesë, mënyrë që ka gjitha onët të shkon ujitja. Kjo për momentin është e mjaftushme për kaktusin. Zakonisht kaktusat dojnë sasi shumë të vogël të ujit. Kemi rastin një muj e gjysë nuk ka nevoj për ujitje, po edhe kjo është vazhdimisht prej temperaturave. Na këtu jemi në serë edhe ka herë periudha verës janë temperaturat shumë të larta edhe ka nevoj edhe ma të shpeshta për ujitje. Po në ambientet e mrenshme, kryesisht ma ujitjet janë ma të rralla. Atëherë po vazhdojmë edhe me ujitjen, edhe një lule pak ma delikate, orhideja, kryesisht kemi klientat që e kanë dëshirë shumë orhidin. Kjo faktikisht preferohet, unë edhe veç e kom vendosë me një saksi tjetër, preferohet që nga saksia vete, që shë ka saksin e vete, po shihet dhe ujësaj që shë është me granulat, nëse bojmë ujitjen në qitë sistem, faktikisht ujë shumë shpejt bjen poshtë edhe nuk kemi një ujitje të mirë. Tash preferohet nëse kemi një vazo tjetër, atëherë preferohet edhe kemi me vazën prodhuese, preferohet që kjo të mbushet me ujë, një sasi, edhe kjo të futet në ujë, edhe të lehet parafërsisht për 10 minuta deri sa kjo të thithë një sasit ujtë, po edhe nëse nuk e kemi ato, atëherë bëhet ujitja, si kur që i kemi bëhet të tjerat, po
me pritje graduale, njërë që të atith lagështin e mjaftushme. Kjo faktikisht mundet më lanë për një kohë. E rëndësishme tjetër që ashtë për me ditë, të ujitja ashtë që nëse i bojmë ujitje në luleve, uj kur të marëm, faktikisht nëse e marëm për e qeshmes, mos të marëm ashtu me i herë të qesëm, të marëm të qesëm një kantë, të lajmë shumë për një orë ose dy letre në atë pjesë, njërë që temperatura e ujit edhe temperatura dhe avë të lulles të jenë matë për aferta që mos të ketë stres lulje. Këto ishën disa prej këshillave faktikisht për ujitjen. Ju rupofshëm në emisionet tjera.